të gjithëve dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Top Channel. Shohim zhvillimet kryesore. Studentët sot protestuan në ditën e 14 duke këmbë ngulur në plotësimin e 8 kërkesave të tyre. Protesta sot nisi me bllokim rrugësh në disa akse kryesore të qytetit e më pas studentët u grumbulluan para kryeministrisë. Bllokimi i rrugëve erdhi pas përshkallëzimit të protestës pasi studentët nuk pranojnë dialog. Kryeministri Rama shkoi sot në Universitetin Bujqësor të Tiranës për të dialoguar me studentët që u mblodhën në një nga sallat e universitetit. Rama foli për plotësim të kërkesave të tyre, ndërsa pati edhe reagime nga studentë që dolën nga salla në shenjë proteste. Opozita rikthehet në kuvend duke thyer kështu bojkotin disa mujor. Vendimi u shpjegua si një mbështetje për studentët, ndërsa rikthimi vjen në limitin e kohës kushtetuese të djegjes së mandateve të deputetëve. Opozita do jetë në seancën e debatit për votimin e dekretit të presidentit për buxhetin. Prokuroria e Tiranës hapi sot zyrtarisht hetimin edhe për 2 lotet e tjera të unazës së re të fituara nga kompania Salillari dhe Victoria Invest. Janë se në tender, kompania vëllezërit Hysa është përdorur si kopertur duke mos dhënë asnjë vlerë financiare, ndërsa fituesit janë shpallur me fondin limit. Shëndetësia për shqiptarët është shumë e shtrenjtë. Sipas Bankës Botërore, shqiptarët paguajnë nga xhepi i tyre 57% të shpenzimeve, ndërsa serbët fqinjetan paguajnë 40%. Në total, shifra që paguajnë familjet shqiptare në një vit shkon në 480 milion euro. Donald Trump i ka dërguar një letër presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, në të cilën shkruan se Shtetet e Bashkuara janë të gatshme që të ndihmojnë për arritjen e një marrëveshje me Serbinë. Trump thotë se mirëpret Thaçin bashkë me presidentin Aleksandar Vučić në Shtëpinë e Bardhë për të festuar atë që sipas tij do të jetë një marrëveshje historike. Studentët sot protestuan në ditën e 14 duke këmbë ngulur në plotësimin e 8 kërkesave të tyre. Protesta sot nisi me bllokim rrugësh në disa akse kryesore të qytetit e më pas studentët u grumbulluan para kryeministrisë. Bllokimi i rrugëve erdhi pas përshkallëzimit të protestës pasi studentët nuk pranojnë dialog. Ndjekim Alma Demiraj. Protesta e studentëve ka hyrë në ditën e 14 këtë të martë. Ndonë se më pak në numër, ata kanë blokuar rrugët pranë fakulteteve të tyre, duke penguar qarkullimin e automjeteve për afro 2 orë. E më pas, janë bërë bashkë pranë kryeministrisë. Mbledhëm disa studentë tek shkolla, fatkeqësisht nuk ishte pjesëmarrje të madhe, por gjithsesi bashkë me gjeologjikun edhe filologjikun u bëm një pjesë mjaftueshme sa me blloku rrugën në mënyrë proteste që duke shpresuar që të vinë ndonjë sinjal tek pushtetarët tanë për plotësimin e kërkesave tona. Ndonë se kryeministri vijon të takohet me disa studentë, këta që protestojnë para kryeministrisë thonë se askush nuk mund t'i përfaqësojë. A keni ju besim se kjo përfaqësi do na përfaqësoj siç duhet neve? Siç ka ndodhur dhe më përpara, çdo dialog që ka bërë kryeministri ka përfunduar në favor të kryeministrit. Edhe ne kemi besim që ky dialog të përfundojë në favorin tonë. Do vazhdohet me protesta derisa të plotësohen kërkesat tona. Studentët janë të bindur se nuk do të kthehen në auditore dhe vetëm kështu mund të realizohen kërkesat. Sezoni provime nuk hyhet pa plotësuar orët e mësimit. Ne do vazhdojmë të bogëtojmë mësimin dhe do vazhdojmë të protestojmë. Protesta më e madhe bëhet në mësim, që ne po botojmë mësimin. Kjo ka rëndësinë, nëse nuk vim mësim, nuk ka rëndësinë nëse shkojmë në rrugë. Edhe këto që janë këtu ndoshta më duket pagatit, por mësimi nuk po bëhet. Studentët thonë se protestat e tyre do të përshkallëzohen duke vijuar me bllokimin e rrugëve në Tiranë. Kryeministri Rama shkoi sot në Universitetin Bujqësor të Tiranës për të dialoguar me studentët që u mblodhën në një nga sallat e universitetit. Rama foli për plotësim të kërkesave të tyre, ndërsa pati edhe reagime nga studentë që dolën nga salla në shenjë proteste. Kryeministri tha se nga 1 janari studentët e bachelorit nuk do paguajnë më shumë se 50% të tarifës. Ndjekim Indrit Barakun. Bisedimin e nisur me studentët në auditore, Edi Rama e vazhdoi në Universitetin Bujqësor.
ku jo të gjithë ishin të gatshëm të flisnin me të. Rektori na njoftoi ne që do të ketë mbledhje me studentët dhe rektorin, pedagogët, dhe nuk na ishte njoftuar fakti që do vini qytet e kryeministër dhe nuk më pëlqeu fare një mënyrë e tillë poçarje që ju po bëni. Ndaj, unë po ju them që jam sot e parë që po baktis këtë mbledhje sepse ne nuk na ishte njoftuar që të kishim mbledhje me ju. Nuk jeni absolutisht detyruar të rrini nëse nuk doni të rrini. Jeni shumë larg nga ata studentët e atij dhjetori tjetër. Më pas biseda vijoi normalisht për mbi 3 orë ku shqetësimet për tarifat, shërbimet dhe buxhetin e arsimit ndiqnin njëra tjetrën. Në moment që ne nuk kemi buxhet për të kryer kërkim shkencor, si mund t'i përfshim studentët? Dhe me buxhetin pastaj lidhen edhe gjithë ato çështjet e tjera që diskutohen sot e kësaj dite. 1000 më shumë rroga që jepen përtej limitit që vë ligji. Nëse këto 1000 më shumë rroga i fusim te kërkimi shkencor, mbase nuk e zgjidhim, por ama shtojmë. Në kërkimin shkencor kërkoj një buxhet shumë të lartë. Në doktoratura për të bërë diçka të harit, ta themi, në kuptimin që ajo doktoraturë që të bëjun, ai kërkim shkencor, ato eksperimente që të bëjun, të jenë të vlefshme. Ligji e përcakton doktoraturën si ushtrim të lidhur me punë në departament, me pagesë. Pra, problemin as këtu nuk e kemi te ligji, po te zbatimi i tij. Për çdo shërbim, për qoftë më të vogël, ne do të paguajmë. Besoj se gjithë pjesa e protestës studentëve thelbi ka qenë tek tarifat. Kjo është autonomi e universitetit. I kemi dhënë autonominë. Autonomia nuk është liri pa përgjegjësi. Domethënë kur vjen puna ke përgjegjësitë, shkojmë te kryeministria. Ta them që sot, kur i paguni ju tarifat? Kur e keni pagesën e tarifave? Në janar s'do i paguni. Për shembull, ja po ta them sot. Në janar juve do të paguani 50% më pak të tarifës qitë. Ta them sot. Ne që jemi master shkencor të vitit 2, tashmë kemi paguar 3/4 të tarifës. Masteri është tjetër historie, lutem. Kryeministri tha se është i gatshëm të marrë përgjegjësitë e veta, ndërsa nuk nguroi të kërkojë ndjes. Jemi në një fazë ku dhe unë kam përgjegjësinë time, edhe qeveria ka përgjegjësinë e vet për të ndihmuar edhe në ato pika që s'janë direkt tona. I kam dalë për zot saj pune dhe nuk i fshihen përgjegjësisë. Edhe kur kuptoj që jam gabim, them fal, kaq. Të thuash më fal nuk është mungesë burrie. Rama i kërkoi studentëve të japin besim dhe për më skeptikët ofroi mandatin nëse nuk mban fjalën. Nëse do kalojnë muaj dhe të shihni që s'bëhet asgjë, mësimin e Li Nikolaj, dilni atje dhe thuj tash më fal, tash nuk janë 8 pika, tash është vetëm 1 pikë. Dhe pika është që është shumë i gjatë për ne, na duhet një shkurtër. Rama premtoi se Karta Europiane e Studentit do të jetë gati brenda gjysmës së parë të vitit tjetër. Të vitit ardhshëm të kemi kartën europiane. Në qytetin studenti janë në funksion 27 godina konviktesh ku jetojnë me mira student. Kushtet e jetesës janë të vështira, ndërsa këto ditë nisi rikonstruksioni në vetëm 2 prej ndërtesave. Studentët që jetojnë atje janë në vështirësi se ku do qëndrojnë, ndërsa nga drejtoria ju thonë se presin zgjidhjen nga lart. Me këta student bisedoi Kristi Gongo. Pas këmbguljes së studentëve në lidhje me përmirësimin e kushteve në konvikte, një vendim i Këshillit të Ministrave i datës 12 dhjetor ka vënë në lëvizje, siç e shihni, realizimin e projektit për rinovimin e konvikteve në kampusin universitar të Tiranës. Një bashkëpunim ky financiar i 2017-s mes qeverisë shqiptare dhe asaj gjermane. Por nisja e punimeve në mes të sezonit dimëror për rikonstruksionin e banesave të tyre ka çorientuar studentët. Disa janë ende të paqartë se çdo të ndodh me ta, teksa godina rinovohet. A do qëndroni aty, a do shpënguleni? Pra nuk më ka thënë gjë për këtë pjesë. Po tash unë, siç e kam vënë re vetëm nga jashtë, edhe nga kurse ndërsa nga brenda vetëm ka parë. Ti ishte anshuar jashtë shëndetësor, do ishim është thjesht sa për me gjasme me thonë që e bëm një punë, po ashtu siç duhet. Ndërsa Ismiri jeton në godinën 6 dhe tregon se janë vendosur përpara 2 zgjedhjesh. Por ai në këtë situatë kaotike parashtron një mundësi të tretë, që sipas tij do të jetë më e mira. Tani sa pyeta tek drejtori i konviktit dhe thas varet nga sipër, urdhë nga lart, tha se s'ka, se do më të lira, jo dhe ato që janë të lira do bën punimin e pse di më se çfarë do bëhet. Por besoj që mundësia më e mirë është që ta bëj vajtja ardhe sepse s'ka mundësi tjetër. Ku jeton? Unë jetoj në Laç. Që prej të entes ka nisur rikonstruksioni i godinave 5 dhe 6 të rezidencës universitare studentore numër 1 në Tiranë. Puna ka nisur vetëm për 2 godina, ndërkohë që janë 27 të tilla. Ndër të tjera vihet re dhe mungesa një tabele orientuese që të tregojë koston e punimeve, kush i kryen ato dhe sa do të zgjasin punimet.
Opozita rikthehet në kuvend duke thyer kështu bojkotin disa mujor. Vendimi u shpjegua si një mbështetje për studentët, ndërsa rikthimi vjen në limitin e kohës kushtetuese të djegjes së mandateve të deputetëve. Opozita do jetë në seancën e debatit për votimin e dekretit të presidentit për buxhetin. Ndjekim Elda Menga. Të njëjtën opozita i rikthehet parlamentit duke shpëtuar në këtë mënyrë edhe mandatet. Aleatët opozitarë janë dakord të rinisin aktivitetin parlamentar, ditën ku diskutohet dekreti i presidentit Meta, i cili ktheu për rishqyrtim buxhetin e vitit 2019. Edhe për ata studentë të cilët Edi Rama tallet dhe i manipulon. Nuk i ka bërë ditët Edi Rama dhe nuk është aq i zoti, se s'është as doktor shkencash, as piktor, por është një kryeministër i lidhur me krimin, është një kryeministër i cili vjet paratë e studentëve për xhepat e tij. Nuk mund të rrisi fëmijët e qeveritarëve dhe të vetët duke vjedhur bukën dhe kafshatën e fundit të studentëve shqiptar. Faleminderit. Hapin e parë zyrtar për rikthimin në parlament, opozitarët e hodhën në konferencën e kryetarëve, ku përfaqësuesit e saj morën pjesë. Konferenca përfshiu në rendin e ditës së punimeve të parlamentit reformën zgjedhore. Mazhoranca depozitojnë në kuvend në mënyrë të njëanshme draftin dhe kërkoi që të miratohet menjëherë në një nga dy seancat e parashikuara. Por opozitarët bën me dije se nuk kanë ndërmend ta votojnë. Unë uroj opozitën për rikthimin në punimet normale të kuvendit. Është shumë e rëndësishme që opozita të vijë të votojmë reformën zgjedhore. Shqipëria ndodhet përpara një momenti të rëndësishëm ndryshimi. Dhe të gjitha veprimet e tjera rutinore kanë kohën e tyre. Kemi 4 muaj që themi që kur të shqyrtohen amendamentet kushtetuese, opozita do të jetë në kuvend. Së dyti, do të jemi në kuvend për të shprehur mbështetjen për ata që po protestojnë. Tensioni politik parashikohet të reflektohet në dy seancat e njëpasnjëshme, ku pritet të mungojë konsensusi për nisma të cilat kërkojnë shumicë të cilësuar. Në mungesë të konsensusit, socialistët paraqitën në mënyrë të njëanshme draftin e reformës zgjedhore që ka dy risi. Ndërkohë për demokratët kjo nismë e minon reformën. Drafti i reformës zgjedhore paraqitur në mënyrë të njëanshme në kuvend nga socialistët ka dy risi thelbësore: përdorimin e elektronikës, kërkesë e hershme e PD-s, dhe votimin e shqiptarëve jashtë dheut, që është kërkuar gjithmonë nga socialistët. Për sa i përket elektronikës, drafti thekson se referohet identifikimit biometrik të votuesve, votimit me dhe nëpërmjet pajisjeve elektronike, si dhe numërimin nga pajisjet të votave të hedhura. Pas nxjerrjes së rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve, KQS duhet të kryejë një testim të pajisjeve përmes numërimit manual të jo më pak se 10% të qendrave të votimit. Verifikimi pas zgjedhori i sistemeve nuk prek rezultatin, por në rast defektesh apo pasaktësish, KQS mund të vendosë me 4 vota pro, të zhvillojë manualisht zgjedhjet e radhës, ndërsa zgjedhësit jashtë Shqipërisë duhet të plotësojnë 2 kushte: të kenë të regjistruar në gjendjen civile adresën e vendbanimit të përhershëm jashtë vendit dhe të kërkojnë nga KQS që të pajisen me dokumentacionin e votimit nga jashtë. Është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që kërkon gjendjes civile të përfshijë në listën e zgjedhësve nga jashtë vendit të dhënat e atyre që kanë kërkuar të votojnë. Sipas këtij propozimit të socialistëve, në rast se votimi jashtë vendit kryhet manualisht, KQS i dërgon zgjedhësit përmes postës shqiptare me shërbimin e shpejtë me garanci dorëzimi, dokumentacionin e votimit përbërë nga zarfet dhe fletët e votimit, si dhe udhëzimet për procedurën e postimit të fletës së votimit të plotësuar. Nëse votimi nga jashtë kryhet elektronikisht, KQS i dërgon zgjedhësit përmes të njëjtit shërbim postar si më lart, dokumentacionin udhëzues për procedurën dhe sipas rastit, kodet e sigurisë që parashikon procedura e votimit elektronik. Numërimi i votave elektronike bëhet menjëherë pas përfundimit të afatit të votimit, ndërsa për ato të dërguara me postë, KQS organizon një vend numërimi të posaçëm. Ky propozim i PS-s nuk ka marrë dakordsinë e opozitës pasi drafti nuk është konsensual. Si të tillë, mazhoranca ka të pamundur ta miratojë në kushtet kur nuk ka shumicë e nxirtësuar prej 84 votash që kërkon kodi zgjedhor, ndërsa Partia Demokratike deklaroi se me këto amendamente të njëanshme, PS po minon në mënyrë të përsëritur reformën zgjedhore. Prokuroria e Tiranës hapi sot zyrtarisht hetimin edhe për 2 lotët e tjerë të unazës së re të fituara nga kompania Salilari dhe Victoria Invest. Dyshimet janë se në tender kompania vëllezërit Hysa është përdorur si kopertur, duke mos dhënë asnjë vlerë financiare, ndërsa fituesit janë shpallur me fondin limit. DH Albania, kompania e cila falsifikoi dokumentat në tenderin e unazës së re, nuk është e vetmja që do të hetohet. Pas shpërthimit të skandalit, Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimin edhe për 2 lotet e tjera të tenderit, që janë fituar nga Salilari dhe Victoria Invest. Burime nga prokuroria thanë për Top Channel se kanë dyshime për abuzim
në të 3 lotet e tenderit me vlerë 40 milion euro, ku më i forti është ai i skemës identike të tenderimit, me një ofertë të vlefshme dhe një tjetër fiktive. Sipas prokurorisë, këto dyshime forcohen edhe nga fakti se oferta fiktive në të 3 lotet është bërë nga e njëjta kompani, Vëllezërit Hysa, për të cilën prokuroria dyshon se është përdorur si kopertur në tenderin e paracaktuar. Prokurorët kanë kërkuar nga Autoriteti Rrugor Shqiptar dokumentacionin për të 3 tenderat dhe mësohet se ka nisur verifikimin e procedurave. Tenderi për unazën e re në segmentin nga Pallati me Shigjeta deri tek rreth rrotullimi i Shqiponjës shkaktoi debate të forta publike për vlerën 40 milion euro të prokurimit. Fillimisht skema e njëjtë e prokurimit në të 3 lotet u denoncua nga Partia Demokratike si një aferë korruptive, por skandali kulmoi kur në media u publikuan fakte se kompania Albania, fituesja e lotit të parë me vlerë 18 milion euro, kishte falsifikuar firmën e sekretarit amerikan të shtetit. Tashmë prokuroria ka vënë nën hetim të gjithë tenderin e Unazës dhe atë të linjës elektrike Peshkopi-Burel, duke përfshirë jo vetëm 2 institucionet shtetërore, ARSH dhe OST, por edhe kompanit pjesëmarrëse. Shëndetësia për shqiptarët është shumë e shtrenjtë. Sipas Bankës Botërore, shqiptarët paguajnë nga xhepi i tyre 57% të shpenzimeve, ndërsa serbët fqinjëtan paguajnë 40%. Në total, shifra që paguajnë familjet shqiptare në një vit shkon në 480 milion euro. Shëndetësia është një barë e rëndë për familjet shqiptare të cilat për shkak të buxhetit të ulët publik detyrohen që të financojnë nga xhepi i tyre pjesën më të madhe të shpenzimeve për kurim. Të dhënat më të fundit zyrtare nga Banka Botërore, të cilat i përkasin vitit 2015, tregojnë se rreth 57% e shpenzimeve shëndetësore në Shqipëri paguhen drejt për drejt nga xhepi i familjeve, ndërsa buxheti i shtetit mbulon vetëm 43%. Kjo bën Shqipërinë vendin me pagesat më të larta nga xhepi për shërbimet shëndetësore në të gjithë Ballkanin, me diferencë të theksuar me vendet e tjera. Në Serbi, pesha e shpenzimeve që familjet bëjnë nga xhepi i tyre për kurim është 40%, ndërsa në Maqedoni, Bosnjë dhe Maltëzi, shifra është më e ulët se 35%. Qeveria shqiptare shpenzon mesatarisht 45 miliard lek në vit për sistemin shëndetësor, ose 2.9% e prodhimit kombëtar. Kjo bën që familjet të financojnë nga xhepi i tyre plot 60 miliard lek të tjera, ose 480 milion euro në vit. Këto janë pagesa që mbulojnë të gjitha shpenzimet shëndetësore, përfshirë ndërhyrjet e kushtueshme, vizitat apo edhe blerjen e barnave. Inovacionet në shëndetësi, por edhe rritja e sëmundshmërisë bëjnë që shpenzimet totale të popullsisë për kurim të vinë në rritje nga viti në vit. Por pamundësia e buxhetit për të financuar këtë rritje të kostove bën që barrat ju kalojnë drejt për drejt familjeve. 2015 ishte viti i parë kur hynë në fuqi koncesionet, ta shërbime shëndetësore, të cilat edhe pse kryen nga kompani private, paguhen nga buxheti i shtetit. Por ofrimi i këtyre shërbimeve përmes koncesioneve nuk e ka ulur barrën e shpenzimeve që familjet bëjnë për kurim. Përkundrazi e ka rritur atë. Sipas Bankës Botërore krahasuar me vitin 2014, pesha e shpenzimeve në xhepi për kurim u rrit me 1% nga 56% që ishte në 57%. Ky është Top Channel. Prej disa ditësh, 650.000 pensionistët po tërheqin shpërblimin e fundvitit. Juli Ristani do na tregojë se si kryhet ky veprim pranë zyrave të postave apo edhe bankave. 10 kategori pensionistësh, përfshirë këtu policë dhe ushtarak në pension të parakoshëm, do të marrin shpërblimin për festat e fundvitit në masën e 50.000 lekëve të vjetra. Tërheqja do të bëhet pranë pikave postare në qytet edhe në fshat. Ndërkohë që pensionistët që tërheqin pensionin pranë bankave të nivelit të dytë çdo datë 20, do ta marrin shpërblimin po këtë ditë. Kategoritë përfshin persona që marrin pension pleqërie, invaliditeti, familjar, social, pension kooperative e të tjerë. Ka pensionistë që kanë marrë shpërblimin që të hënën kur nisi zyrtarisht procesi shpërndarjes së shpërblimit. 50.000 lekë, një puldeti, jo puldeti i kështu, puldeti të therur, se kështu se marim dot, jo. Edhe qatë këtë në një tjetër. Qërë edhe aji, thamë në sezon e epte me këtë rëmujnë për shqyrën adhe. O, bukur fort. Aq mirë ati se. Qa do bëjmë ne me atë për rrita shqyrë? Qa u lasë ngra për mua. Plus gjelit dhe baklavan. 20.000 lekë është këgja mirë shumë. Jemi të kënaqur. Nuk kam dëgjuar të më thot njëri që mora $50. Nga këto që i kanë marë. Më duket lekë shqiptar. Po ka qik diferencë? Po ka më një qik. Që të themu, nuk mbaronojnë punë të madhe 50.000 lekë. As për festat dhe as për mbrapa. Ana mujore.
Roga, ke marrë në muaj, e të ngërë në pesh, po prapë farëndete. Po që ishte kjo 50.000 lekë për të talur, ishte, se që ishte kjo? Dje në mëgjes. More pensionin dhe shpërblimin? Po, të tyja. Po, shpëton t'i qka. Mishina, gjëna. Nuk vetë, se më ka vjetë 700 lekë edhe nga i $50. Pastaj po të mendosh për vitëri të shpëtoja 50.000 lekë, që ashtu më mirë shkombitur në lume dhe qaqë. Vendimi i Këshillit të Ministrave përfitojnë mbi 650.000 pensionistë. Të drejtën për shpërblim e kanë edhe ata persona që e morën për herë të parë pensionin në datën 12 dhjetor, kur hyri në fuqi vendimi i Këshillit të Ministrave. Vetingu nisi punën me gjyqtarët dhe prokurorët e rretheve. Sot ishte përfaqësuesi ONM i cili dha verdiktin, ende pa u dhënë vendimi për kreun e gjykatës së Pukës, i cili kishte bërë kërcënime për të hequr nga gara një rivale të bashkëshortes së tij për një vend pune. Ndërsa krejt e kundërta ndodhi me kryeprokuroren e Beratit, e cila u cilësua pozitivisht për të 3 komponentët e saj. Ndjekim Anila Hoxhën. Karriera e kryetarit të gjykatës së Pukës Izet Kadana u vendos në pikpyetje nga vëzhguesi ndërkombëtar i ONM-s, Theo Jacobs, pas gjetjeve të KPK-s për përshtatshmërinë e gjyqtarit. Shkak i shpërthimit të Jacobs ishin 19 mesazhe kërcënuese, të dërguara një qytetareje, të cilës Kadana i shkruante se a e di kush jam unë dhe do ta shikosh ç'do të bëj. Mëtej kjo qytetare është shmangur nga gara për një vend pune, të cilën e ka fituar bashkëshortja e gjyqtarit. Por këto mesazhe u interpretuan nga avokati si shprehje e zhgënjimit, çka solli edhe reagimin e Theo Jacobs. Formulimi i fjalive në mesazhe nuk ishin të një personi të zhgënjur, por ishin fjalë të dikujt që të kërcënon. Në 36 vjet eksperiencë si gjyqtar, nuk kam parë asnjëherë kaq hapur që dikush të përdor pozitën e tij për të influencuar një vendimarrje publike për përfitime personale. Sipas gjetjeve të KPK-s, kryetari i gjykatës Puk kishte disa nipa me probleme me ligjin, prej të cilëve ai u distancua. Me apo pa avokat, kushdo që del para vetingut nuk shkon asnjëherë vetëm në betejën e rivlerësimit. Shumica e tyre kanë në krah kolegët. Elojda Goxha është kryeprokurore në Berat dhe bën pjesë tek magjistratët e rinj. Seanca e saj publike zgjati pak minuta, përderisa të 3 komponentët u vlerësuan të rregullt. Prokuroria, tha Komisioni Pavarur i Kualifikimit, jeton në shtëpinë e prindërve, e vetmja pasuri e 41 vjeçares janë likuiditetet në bono thesari me vlerën e 2.2 milion lek, të krijuara nga kursimet prej pagës. Edhe 2 komponentët e tjerë të vetingut, figura dhe aftësitë profesionale, rezultojnë të rregullta. Brenda ditës u përball me vetingun edhe prokurori i prokurorisë së përgjithshme Alfred Progonati. Prokurori zotëron një apartament në Tiranë dhe një automjet, që të dyja të justifikuara. Përsa ko asnjërit prej tyre nuk i dolën probleme, të dy ata pritet të konfirmohen në detyrë. Subjekti i rivlerësimit ka të drejtë. Ndërkohë të mërkurën, para KPK-s do të mbahen 3 seanca ndaj kryetarëve të gjykatave Korç, Berat dhe Kurbin, si dhe ndaj prokurorit në prokurorinë e përgjithshme Adnan Kosova. Deputetët socialistë ja rrëzuan sot ministrit Leshaj shumicën e propozimeve që kishte bërë për ndryshimin e ligjit për policinë. Synimi i ministrit është futja në radhët e policisë të ushtarakëve, por për deputetët socialistë kjo nuk është e pranueshme. Deputetët e mazhorancës në Komisionin e Sigurisë Kombëtare rrëzuan shumicën e ndryshimeve që propozoheshin në ligjin për policinë e shtetit, përfshirë dhe ato që bëhej fjalë për pranimin për nevojat e veçanta të ushtarakëve në radhët e uniformave blu. Unë kam respekt për ushtarakët për profesionin e tyre. Dhe një oficer policie merr shef komisariat dhe çojë komandant aty dhe shive çfarë sensibiliteti ka. S'ka kuptim. Ne po japim rrugën që të hyjnë, të shkollohen dhe të integrohen aty ku ata mund të japin kontribut. Po jo kudo në policinë e shtetit. Është e pamundur. Janë sektor delikat. Lufta kundër krimit nuk mund të bëhet nga kushdo. Deputetët modifikuan ninin në fjalë duke i lënë hapësirë vetëm një kategorie të caktuar ushtarakësh, si gjenier apo nga forcat speciale, që mund të bashkohen policisë së shtetit. Në fakt edhe ministri i Brendshëm Sandër Leshaj tha se do rekruttohen në polici vetëm efektiv për pozicione që aktualisht nuk formohen dot nga Akademia e Sigurisë. Origjina ime ushtarake më bën të ndjem krenar dhe nuk besoj që as ardha e ushtarakëve të shkuar në forcat e policisë së shtetit nuk do ta çnojnë policinë e shtetit, por do ta pasurojnë atë me një element që i mungon. Iniciativa ligjore nuk synon, nuk parashikon të bëjë plotësime
të strukturës policisë me ushtarak në katët e larta të hierarkisë. Pra nuk bëhet fjalë që do të vinë ushtarak për të bërë drejtor, pra drejtues lart apo kjo është e përjashtuar, nuk është ky qëllimi. Qëllimi është për të marrë specialist dhe jo drejtues. Komisioni i Sigurisë rrëzoi edhe propozimet që në kriteret për emërimin e drejtorit dhe zëvendës drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit të shtohej edhe mundësia që ai të zgjidhej edhe nga institucionet e tjera të sigurisë kombëtare, ku përfshihet edhe ushtria. Donald Trump i ka dërguar një letër presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, në të cilën shkruan se Shtetet e Bashkuara janë të gatshme që të ndihmojnë për arritjen e një marrëveshje me Serbinë. Trump thot se e mirëpret Thaçin bashkë me presidentin Aleksandar Vučić në shtëpinë e bardhë për të festuar atë që sipas tij do të jetë një marrëveshje historike. Presidenti Amerikan Donald Trump flet për mundësinë e një marrëveshje historike mes Hashim Thaçit dhe Aleksandar Vučićit në letrën që i ka dërguar presidentit kosovar. Letrën e Trumpit e publikoi vetë Thaçi në Facebook. Në të thuhet se ky është një shans i rrallë për Kosovën dhe një ngjashëm me të. Nuk dihet se kur mund të vijë sërish. Kosova është një partner vendimtar në përpjekjet tona për të garantuar paqen dhe stabilitetin për të gjithë Europën. Unë i mirëpres përpjekjet tuaja për pajtim me Serbinë. Dështimi për të përfituar nga kjo mundësi unike do të ishte një kthim tragjik mbrapa, sepse një mundësi tjetër ujdie paqësore gjithëpërfshirëse, vështirëse do të mund të përsëritet për një kohë të gjatë. Unë ju nxis ju dhe liderët e Kosovës që ta shfrytëzoni këtë moment unik, të flisni me një zë të vetëm gjatë negociatave për paqe dhe të përmbaheni nga veprimet, të cilat mund ta vështirësojnë arritjen e marrëveshjes. Shtetet e Bashkuara kanë investuar shumë për suksesin e Kosovës si vend i pavarur dhe sovran, vazhdon më tej mesazhi i shefit të Shtëpisë së Bardhë, ku shprehet gatishmëria e Amerikës për të dhënë ndihmën e saj në vulosjen e ujdisë. Ne jemi të gatshëm t'ju ndihmojmë në përpjekjet tuaja për të arritur një marrëveshje, e cila reflekton në mënyrë të balancuar interesat e Kosovës dhe të Serbisë. Një pakt i tillë është i arritshëm. Unë pres që t'ju kem ju dhe presidentin Aleksandar Vučić në Shtëpinë e Bardhë për të festuar atë që do të jetë një marrëveshje historike. Kreu i Federatës Shqiptare të Futbollit bën një bilanc të futbollit në një vit. Armand Duka flet për Skënderbeun dhe humbjet e diskutueshme, për Tiranën dhe problemet me pagat, për stadiumet bosh dhe kombëtaren. Ndjekim bisedën që gazetari ynë Endi Tufa zhvilloi me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit. Në prag të mbylljes së dy fazave të para të këtij sezoni 2018-2019 të Superligës dhe në mbyllje të vitit kalendarik, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka në një intervistë për Top Channel bën bilancet vjetore, duke filluar nga Superliga. Është gara akoma më e fortë, domethënë se sa e edicionit kaluar, është organizuar akoma më mirë në të gjitha këndvështrimet, është një kampionat më i mirë se i mëparshmi. Po atëherë pse stadiumet janë akoma më bosh? Kushtet e stadiumeve, mbase janë transmetimi i gjitha kampionateve të tjera, qartas më të fortë se joni, do të thënë nëse do shoheshin një Barcelona Real apo një ndeshje të kampionatit shqiptar, njerëzit preferojnë të rinë shtëpi dhe në të njëjtën kohë shohin dhe kampionatin shqiptar. Por menaxhimi dhe promocioni nga vetë klubet, marrëdhënia e klubeve me tifozët, mënyra se si duhet i afrojë ata, gjitha këta nuk janë bërë mirë. Sa i përket Skënderbeut dhe akuzave për mungesë interesi hera herës në pritje të vendimit të KAS për dënimin e UEFA-s, presidenti Duka thekson. Nuk shoh asnjë çedim në kampionat nga Skënderbeu. Ka pas angazhim maksimal, është shumë interesuar për të pas një pozicion sa më të mirë në klasifikim dhe synon në qoftë dhe titull. Nëse do të lejohet për të marrë pjesë në Kupat e Evropës apo jo në edicione ashëm, është KAS-i i cili do ta vendosë. Ndërkohë skuadra e fundit e Kastriotit në ndeshjen e fundit u akuzua nga vetë trajneri Sajnica për mosbindje të lojtarëve. Nuk është asnjëherë mirë kur një gar shkëputet qoftë kryesuesi apo qoftë në një skuadër nga fundi, e cila e bën më pak të interesuar. Ekipet duhet ta vlerësojnë maksimalisht ndeshjen, se në fundit kjo është një lojë dhe kanë bërë maksimum për të ardhur në këtë kategori. Pasi ka fituar mandatin e 5 në krye të FSHF-s,
Presidenti Armand Duka ka vendosur sërish të hyrë në garë për një vend në Komitetin e Qeverisë Europiane të Futbollit UEFA, ashtu si 2 vite më parë. Ka qenë një njëjti qëllim dhe 2 vite më parë dhe tani të shohë Shqipërinë në Komitetin Ekzekutiv të UEFA-s. Sinqerisht nuk e kam menduar njëherë të shoh Armand Dukën si antar i komitetit, por në çdo lloj pozicioni kur shoh Shqipërinë në një pozicion më lart, ky ka qenë qëllimi, qoftë në radhën e parë, qoftë dhe tani. Gjithsesi edhe këtë e shoh si sport. Ky ishte edicioni mbrëmjes, bashkë me rupafshim.